Minuma. Minuma të ndërvajmë. Minuma, dashëmi, ja kur takojmë, sërish, në këtë ditë parë të kësa jave, 25 prill 2022. Si që shikoni, pranera është ullur këm kryqë në jetën tonë. Dhe këtë duket edhe nga ndryshimi i, jo thjesht një imazhit, por i lukut. Nga ndryshimi i lukut, po lukut ka lidhje me këtë s'ka i. I veshët, pra, e kja gjaketave. Edhe në basa saj feste të bukur që kaluam në fundjavë, normal që do vite kjo ditë. Kishte zgjedhja e Macronit, po para saj pritë, kemi një vjetorin e... Fitores mi fashi. O, Jeffrey, a... O, ti më lodhe, disa më lodhe. Këtë disa rase që më lodhe në fundjavë, po kësa rase po më lodhe në fillim javë. Po pëse, jo? Është një vjetori 25 prillit. I fitores së madhe të jashtë zakonshme, plebishitare, që rilindja me në krye udhëheqësin tonë të madhë, fituan bindëshëm. Se i bërë qepi bërë. Êshtë një vjetori unë bjesë, va edhe ju thotë, pse? Bravo, ju bjenë keqë edhe atyre që. O pse, ato doj qajmë halin e unë bjesë. Ne du të gëzojmë. Më dëgjo mua, më mirë mbajmë kraun e lullit edhe mbajmë kraun e asaj, se da jo... Por e Gjefri, se me që jemi këtu të kjo, shiko. Kur ndodhi unë bja, doli lullin darkë dhe tha... Ato janë brënda, ta Sali Berisha nda 28, ta na u vodhën, ta nga droga, nga këto, po nuk e zuri ngoj Sali Berisha lullin. Nuk tha as peng basha, as këshu, këshu, këshu. Nga shtatori dhe mbrapa, filloj i doli... Aty e nuatja e... Bende 5 muajta nuhaste, e? Qarë thua. Se si dili mirë gjerat, e? Në shtator, basa e tha, ta shi po, tha. Dhe më thënë, te kjo humbja e madhe, ka gishtë dhe... Doktorja. Lulli, lulli. Lulli, po lulli e beri. E ka shitur ndeshje lulli. Ha? E shitur. Por, po ti më the muaj që prilli dojet muaj i arrestimeve të më dha. Data 25, sot. Por janë dhe 6 dita. Edhe 5. Që 31 ka... Nuk ka shtoj një ditë. Do të e qosh prilli me 31? Da shumë që kërkojmë djes, edhe pse ne premtuam që dojet të muaj i arrestimeve të më dha. Problemi që dhe shërite e qmimit të naftës. E të energjisë elektrike dhe kriza dhe lufta në... Shtyvi dhe arestimet. Ka shtyrë dhe arestimet. Me qarë do veshti arestosh? Do makina? Do makina, do... Pasat a i dhe në burg, duan drita, duan uj, duan... Urojt ashtë këtë francezin tonë. Si? Francezi. Po mirë, do se foli udhëheqësi njerë përfitore në për një vjetorin. Dale mo. O mon, ti qa ka thoni një udhëheqësi, mo. E pe? Shumë e burë. Ha? Edhe qa ishte kjo e Macronit se nuk e t'gjova, do m'falësht ti, ke që në Francë mund javë mu. Isha atje? Po jo, Macron, shne, po isha lidhur me këtë... Me këmë? Ishe me Le Penin ti. Pse ke që në ekran e Le Penit? Presim fitore, o moni, po ajo. Po që në me Le Penin ti, Le Penin edhe kundra shqiptarve? Po rio, të shi, a shu... E diti që është kundra shqiptarve. Unë kam që në Macronin. Unë të them pasër fare, dhe ajo që më përqeju nga Macroni, ajo fotografia që me të këmisht në hapur me gjoksi gjithë lesh. Me lesh? Me lesh gjoksi. Që i gjurë kolarën? Ore, të kështë hapur këshu në këtonë. Dali, më ëjë. Ka qënë moda viteve 60 me lesh. O mundi, vendose që ka të fotografi në Macroni, vendose. Shikoje? Hape, hape, i që kolarën. He? Êshtë modë, Gjefri. Nesër, do heqim kolaret, do të mbajmë gjoksin këshu me lesh. Me dhe. Sa, ti kur e mbive atë flokun? Së mbolla këtu, në agronë. Grajnë po marrë, ashtë. Ja, po. Në shmodo, Gjefri, shmodo. Në shmodosh tërë vendet ku kemi leshtës? Po jo, po se njëzit e... Hajde, Macron, qa ke bërë? Emmanuel Macron ja doli të siguroj një tjetër mandat 5 vjeçar në krye të Elizes, presidenti dytë i rizgjedhur në Francë pas Jacques Chirac në vitin 2002. Fitoria me rreth 59% të votave, edhe pse bindëse kundrejt 41% që të kandidatës e ekstremit të djathë, Marine Le Pen, i dha një frymarrje lehtësimi Bashkimit Evropian, por gjithashtu tregoi se francezët kërkojnë ndryshime rrënjësore në Union. Edhe tha, ne do të shkojmë vetë një bote ekologjike. Kushtë ta? E kishte këshu postulat... Kjo? Po. Pa në ka fituar. Edhe pa një bote ekologjike në nuk jetojmë. Ishtë interesante është. Duam me... I pen, ti vazhdojmë. Se që tha kjo? Vazhdoj luftën. Ama ja.
Le Pen pranoi humbjen, ndërsa theksoi se do të vazhdoj betejën politike kundër Macron në zgjedhjet parlamentare të qershorit. Duro, duro. Po kjo ka vjedhur nga luli këta. Po duro. Po të kujtohet luli si tha atyre, 25, për në sa ishtë 28. Ato janë brenda, lufta jo. Shikoj. Beteja vetëm ka filluar dhe ne do të qojmë atë derin fund. Vetëm. Tani, në këto moment dhe këtë lasim ne, është një vjetor i fillimit të luftës, e? Ata, pëse tu ati pasaj 25 prilli për vjetor i fitores? Dalma, dhe maj në qeshor fillojnë, edhe Le Pen dhe këj fitojnë. Le Pen, jo Le Pen. Le Pen. Le Pen. Pen o Pen, jo Pen. Pen, Pen. Por ti di në qikë frëngjisht apo s'di fare? Excuse moi. Excuse moi? Nëse plasës dy gjëne, dy dine. Pa një problem i gjithë është. Lufta sa po ka nisur ta, i sa ka filluar, vazhdon lufta. Tani ta luftën e kanë me PS-n apo e kanë me njëri tjetëri, se vazhdon lufta me njëri. A, me njëri tjetëri, no. Po që nuk kanë me PS-n këta, o... Ose vajti, Berisha, doktori, ki zuri zyrat e... Tani, gjukata pas ka pranuar ankesën e Alibejt. E më rëvesh, ope? Po kësi ishte palë, se... Shikoj, më shikoj, shikoj. Sali Berisha ka humur betejën e parë për logon e Partisë Demokratike. Pasi gjykata e Tiranës i ka njohur Enkelej Dalibeaj të drejtën të godas në apel vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri. Nga sot beteja se kush e drejton Partinë Demokratike, Komisioni i Rithemelimit apo Enkelej Dalibeaj zhvendoset në shkallën e dytë të gjyqësorit. E, situatë e rrugët që nga jo... Ama luftu, ama ngoni për vumje sistemi... Me gjitha të Gjefri, unë them që... Të vjen keq të ta them co... Co, ha? Ju Amerikani tjeni të të mërëshëm. Se në mëtë? Fështë në hundët në sistemin e drejtsis në gjukata. Tani, ishe presion i kësa e masadores Amerikane. Bëri presion, ajo në gjukatë. Po zbëri farë. Ajo vajti, takoj ato atje, ishte presion. Se, në farë. Ishte presion. Ajo farë, rishikojni, po jo se... Sa rishikojni? Jo se vuri vetë. Po, le, tani, këtë farë, dhe unë jam dakor me doktorin që unë grita tje tha, jo, zonja, guvernatore. Po, pse është guvernatore kjo, Gjefri? Pa e është dhe gubernatore dhe sekretare e PS-së. E s'po shkonë në asë një atër? He? S'po shkonë asë me atë tjetër. Me të madhina? A jo me të madhin? S'po da s'po e dhe. He, u përqa dhe me di Raman. E po që nga keq puna. Dhe që, se ti ka thënë që e di Rama dojtë në qeverisë e dherë në 2006-2000. Po u për keq me Amerikën. Dori dhe një 29-ën, që kaj tjetë. E 29-ën? Kajtë? Pasaj, 4 vjeqare. Pasaj fillon ato 5 vjeqare të presidentin. Jo, jo, e kam fjallin në këtë luftën që po bënd doktori me Amerikën. Që ta, i kërkoj Departamentin Amerikan të shtetit? Shikë, ndi gjëmuj! Një besoj kur, se ky është një orientim, është një parim, i vendit saj të madhë të liris. Ky është një akt individual, për të cilin ne, në mënyrë absolute, do t'informojmë me holësi autoritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dali ky do njoftoj autoritetet, po ky është në ngrate. Me qëfar autoriteti? Se përveç të tjerave, doktori nga është vetë shpallu sekretari i Komisionit të Rithemelimit të PD-së, ku ishte aji Këlliqe, a ideali. A i nga tërtak, doktori ullet me stavolinis, drejton të gjitha punimet e u dhejqë vetë situatën. Mësarojme 78 vjetë që Gjefri. Dhe që tjetë, ta shi i gjenë fuqinë. A i juaj ka fillar po fletë me vete, me hijet. Shkjeme atë aty. Shkjeme atë. E, nejse, por... Ka mendimi që po krua një brirët ju të PD-s. Ne? Jo, më ne. O ti Amerikan vetë, ani mos ja fotë. Apo u abënë u ankojt atyre republikanëve të Amerikës, doktori? Unë të fitojnë atë. Po ko të të pjesë o Gjefri? A, më mos... Pjerë dhe Amerika për një... A, ka të gabim të pjetja. Ama, filloj kjo, jave më barë. Ama... Si mos në pjerë në Amerikë? Ama, ama, sa shumë. Po ja, po. Ama... Kape... Kape i qënë, ti moj qënë. Jo, më dëgjova palokën. Paloka, foli bukur. Ka që bukur ka folëm në Gjefri? Ja ledzove e status një kështë edhe? Do fitoj. Ledzove nervi në përgërma. Nervë? Nervë, nervë. Ja, ledzove. Një vit më para Rama përmbydhi masakrën elektorale dhe grabiti mandatin e tretë.
Pas një viti në vend që të ishim në betejë për vendosjen e drejtësisë, rrëzimin e Ramës dhe rikthimin e demokracisë në vend, fal LB, R dhe YK, jemi në përpjekje për të kush është LB-ja? LB. Ulbasha. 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 Po era. Era Edi Rama? Jo, do të kishte TV mbrapa. Era edhe era YK. Y ku ka emër shqip me Y? Yriet, jo. Jo, jo. Ulber. Yurikim, Salon. Yurikim. Jemi në përpjekje për të ribashkuar Partinë Demokratike dhe për të shpëtuar pluralizmin në Shqipëri, nuk është era e parë që vihemi përballë sfida të tilla. Në fund do të triumfojmë mbi të keqen. Bravo, Palo. Edhe po se bere ti kjo punë. E këta do ja fusin në Amerikë so. Ja ti si. Ha? Po. Bravo. E, kush e di se kush fshehur ajo? Kush ambasador? Jo, ma e doli, po. Është fshehur. E peti e ka dëgjuar atë çka ka thënë Edi Paloka. Duket se dela hapur ajo. U fshen në sheshin në vend. Çfarë thon Mondi? Ma Jurikim lë pas debatit me Berishën, shijon rrezet e diellit në Tiranë. Mirdita. Ora është në vetë kjo. Si bëra kështu? O Juri, o Juri. Ti je kërcënuar, mo Juri. O Juri. Për këtë ditë në murua, më e vajtë. Shro të për sheshi ti, më. Për ikë nga sheshi, më, se aty betë për sheshi, më, Juri. Dhe ti, shko, do të akosë sot me këtë ti? Po të së nda. I thua më tha që në vruzit, hajta një, më si provoko. Mundi, ku që ka ta fëmijë sa të sërë që? Do të të futësh. Futë Lorde, asë futi. Është dita e parë e javës në këtë hënë në emër të gjithë stafit Fejkov. Urime njërë. Urojmë të gjithë shqiptarëve, kudo që ndodhen, se ky lajm që sapo do të prezantojmë është lajmi më i bukur në kaq vite e vite demokraci. Ja arritët kësaj dite, morë dhe ta... Ja arritët u atëherë, zgazë e helmë që këmë shdje, po ishte për atë. Deri në vitin 2029, të gjithë shqiptarët do pajisen me pasaporta amerikane duke e shpallur Shqipërinë shteti 52 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por, se nga kush e kanë apo se thekt? Dhe kjo në mënyrë të veçantë për merit të udhëheqësit gigant të Fejkov, Jeffrey Zenelson, bravo. Nuk e thash vetë, po i thash atij bërë. Me tupën kam shumë abet, i thash. Me Mondin? Tup jam, tup. Po Mondi pra? Se kemi Mondi ne, po ka dhe Mond të tjerë. A i e tha? Dhe gjojë sa... Po unë thashti kur... E po unë si a thosha do se... Po pëse më më bërë e mishiko? Ama Mond tupja e ka thënë. Po emocioni bëndë vetë. Po respekt për profesorin, por problemi gjithë është që... E, hu... Më falni, u entuziasmova dhe unë parakoje, por... Hajde, mo... Qeveria Rama i ka krahët e ngrohtë. Në që kuptim? Në kuptim që është bërë marrëveshja me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që Amerikanët mund të ta konsiderojnë veten si në vendin e tyre. Dhe mua më kujtohet kjo historia e Puerto Ricos, që në fund të shekut 19, Spanja, fuqi kolonialiste, koloniale, ja shiti Amerikanëve, Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara me ta marë, që bënë, pa isën gjithë banorët i këti ishulli, është në të Karaibet, me pasaportë Amerikane. Një ditë Mosua Bizni, ku dhe ne, edhe Puerto Rico u quajt shtetë ortak i Shëbaz. Mosua Bizni, ku një ditë, që kështë e gabuar, të shpallemi shtetë ortak i Shtetë Bashkuarët Amerikës dhe me qitët largët, të bëhemi shteti i 51 i... Samir, do t'ishte, do nga bëjshim pensionet dhe pagat atë nuk e di ka mundësi, do t'kishim të gjithë pasaportë amerikane, në toshta edhe qenë dhe masës shtëpijake. Edhe qente dhe macet shqipjake me pasaporta. Ti do për vete apo se për ty kam folur unë? Po ti më the. Ka marrë më përpara se këta agonit, me turmën pasaj, që kuptim ka? Edhe qente dhe macet në shqiptare? Janë pjesë e familjes. Do me thënë, ne do shpallim i shtetë ortak i Amerikës? Po. Jo partner, po jo ortak. Partner ishim dhe të ashtë, dhe të ashtë mavra, frodje. Bashkëshor, shkon bashkëshor. Po së njësi. Dhe më thënë, Amerikanët të të quajnë tokën e tyre. Ha? Aja tyre është. Si ishte e hinë Amerikanët, Gjefri? Ma... I ra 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 ra
ky do jetë edhe 4 vjet kryeministër dhe pastaj do bëhet president, president, se do bëhet Republikë Presidenciale e Shqipëria. Do vi do jetë sipas Amerikës, ë? Kryeve për. Dhe pastaj ky do jetë president deri 2062-shin. Çu ke parashikuar? Hajde profesor Tupia, thuaj. A sa ditë e bukur që sot dashumi. Ka përmendur dy herë jo rastësisht në fjalët e tij, dy herë kam dëgjuar unë. Vitin 2029. Do marrë edhe 25. Do marrë atëherë do jetë presidenti i Republikës. Mamandje se s'mund të bashkëpunojmë. Nëse nuk është aq i babëzitur sa të bëhet përsëri kryeministër. Dhe pastaj të shkojë të merret me pikturësi që e ka deklaruar vet dikur në Francë. Kuptoni, kjo është marrëveshja që është bërë, kështu që ai është ndjehet i sigurt deri në vitin 2029. Pra ndaj u gëzua Edi Rama që fitoj Macroni. Tani, njerëzit janë të pa interesuar. Mondi një minutë. Pushe më dhe. Mondi disa mërët me thashe tema. Jo. E, mos i thua gjë, se mori e shpërndaj, mori vesh gjithë dhe njaja. Jo, mondi sa kam nuk të gjuaru. Nuk e t'gjove që a tha Udhëksi, në qo se do bëj një javë kulturore, në garë, për thashe tema, në do zimindin e parë. Ja ca tipa si punë mundin që merr me llafe. Ja më thuaj ti, më ka thënë një gjë muaj, ka marrë vesh më njëri? Jo. Një të fshetë dy mbi vet, atë kam. Pa, më ka ne të dy edhe hëna lart që na shikonte mirë, mirë. E ka thënë vetë Udhëksi, shikoj. Ka dal emri i shefes kabinetit tuaj, Thonjë Spali Bishka, si një kandidate potenciale për president. Nëse të bënim një javë kulturore për të shëthemet, nuk të skutohet që të ishte një javë ku Shqipëria do mbante flamurin. Ky procesi i zgjedhjes presidentit është një proces që stimulon maksimalisht të shëthemet dhe përzien vorbën e thashëthemeve gjithfar emrash edhe gjithfar njerëzish në të shumëtën e herës pa dëshirën e tyre fare, si që është edhe rastin fjalë që ju e mbët pytjen. Kështu që përgjigja ime është negativ. Po, se merrin me llafe. Çfarë ke me të bëjë? Se me llafe më njerëz. Kush do të jetë presidenti? Po nuk është ai problem ajo. Po ku e di ky se kush do bëhet president më njerëz? Ku merr vesh? Di ai shkë. Ku do t'ia thonë në fund, hajde firmo. Ai do t'ia thonë në fund apo? Ua! Edhe si ka mundsi? Do firmo. Do votoj se ky. Do votoj apo do votoj? Sa ajo harova që zi. Ky nuk di gjë. O njerëz. Po ç'i keni këto? Ky mendoni sikur di çdon votë. Të di se ç'a themi ne. Lërët mendoj allo ajtë të abëj dursin si Vlora me... Pa kale... Me mare lungo. Me mare lungo dhe dursi. Lungo mare, më. Lungo... Pse thash unë... E si, të njëti projekt të abë... Jo. Më mbukur. Gjefri. Dursi. Gjefri. E di si... Bajti atje... Si që u leshti që shikon të ardhe... Shikon qik. Gjithë spektakolare e gjitha dhe me zirën e rërës dhe me gjithë jetën e natës. O në që të mos tonë më dursakët që më njëtë në brava Vlorës. Dhe shikoni në realitet për pare gjithë godine si është situata dhe qërë se gjithë kjo situatë dhe duhet me folë me gjithë të pronarët e hoteleve që të kuptojnë që kjo është vlerështuar, që mos tonë pasaj jo në ajer dhe eskalatori, së në ajer dhe eskalatori. Që dëgjon dhe ajë... Mondi, do të dërgojnë sa eskavator do të dërgojnë? E shi për momentin... Mondi, dërgojnë 4 eskavator. Si fillim, basaj... Nga të pejkofit. Dërgojnë, nuk ka problem, asë për naftën, asë për... O qkeja... Sepse duke ditur atë që ka si qëllim dhe ideja aji, që do t'i bëjt dursit aji? Atë që si a bëri Vlorës. Qa i dek ishe, sa dhe bukure. Shqiponja si palma në Dubaj. E ke prasur, o Mondi, na tërgojnë qik palmin e Dubajt? Mendoj që duhet të përgatisim edhe një kolpo ekstra, të bëjmë një ndërhyrje ndetë si që është palma, ose si që kam bërë më dhe tjera, më dhe të bëjmë një shqiponjë ndetë që tjetë zonë turistike. Po duhet të gjejmë një pikë të përgatisim një shqiponjë madhe që tjetë të vëndërtuar nga aja gëzhëja e re komplet. Edhe aty bashkia mund të nëzirje dhe profitime, po duhet për këto atë kjo vjen në shkast tjede, po se këtë vjen për një shqipojnë dhe për në detë që duhet nga... O, Gjefri, tani, do marim shqipojnë, do të vendosin në detë, shqipojnë? Në detë, po me blinda, me palate, me... Do të blindojnë me shqipojnë? Ja, ty të vjen shqipojnë të marrë. Këj do shpinë në pjesë të shqipojnës, ku do zithjet? Ku ka këmbët?
Që kështu? Që ngullë ato. Që ngullë ato? Unë jam në mes të këmër. Që me ka një ta të ba. E të ke bisht i Shqiponjë, se e bomër. Bisht i Shqiponjë, ati ku 10 Shqiponjë. Ama ma se a fut kretë ta shri e ti. Ama! Ato më të do. Ato se bësh. Do vendoset Shqiponjë ta mam? E, u o goni, ri, ri. Mandi, idu që tani, mos më tuash pas nesër që o goni pronë ku jam të Shqiponja. Kapi ke në projekt, ta kapësh më lirë. Parfundimisht, si vajti a i pi ujnë nga qizmoja për kasën? Ja, djallosi. I dha asaj, do vetët të pi ujtë. Ore, a i po e dha fjallën a i e. Fakt, qytetar shqiptar, hap një qesmat, hap një ujnë. Sa nga deputetet këtu e pi në ujnë nga qesmat, nga rubineti me ujnë që sielu, sies kanalizime në qytetën e Tiranës, po edhe atje ke guri bardhë ku do marrin ujnë për ta siel këtu në qytetën e Tiranës. Me do këthyre në shpi do pi ujnë nga qesma, dhe jam i gatshëm nëse zonja Tabaku do mpresin shpinë e saj të shkoj të pi dhe të aty një gotë ujnë nga qesma. Dhe do të bëj video, dhe natyrisht do të bëj video, dhe do të hedhë jo në Twitter, do të hedhë në TikTok. Ky është ujë i Tiranës. Madje do të pijë edhe në ujë i Lezhës. Do të nisë për Lezhë. Sa të bukur e ka kuzhina, në? Në kuzhinë është? Po të thjeshtë. Në kuzhinë? Qa të po mundi? Është në banjë këto i djetë. A, është pasyre banjë. Është në banjë, mo! Bravo! Po tani kje piu kjo ujnë. Do t'a pimë pa e qarë kokën e nga qesma. U, se dhe... Qesma! Nga qesma! Nga qesma! Mund t'a marrë... Se t'kujtojt atëre kur ditë le zore e ujtë që vadisin atëre lulishtet dhe pinim nga zore ati... Gjaxi kici, gjaxi kici. Pa kuj, he? Besh edhe ujtë kështu se e vera dhe... Do pimë, he? Do pimë, jo ne, të tërë qytetarët. Ashtu, he? Ja pyëti. Po, ti se di që ka bërë Mondi. Mondi, Mondi. Qarë ben kuj, Mondi? Ka dërguar sonin pikë të mjesit sot. Edhe ka pyëtur që... Tani që piju a i ujë, do pinë dhe ju nga qëtë. E qarë, thonë? Edhe do të helmoj njerëzit, kështë provokimi rëndë që bënë Mondi për qytetarë. Mondi të premte, do mëzoj dhe... E, thash, arrestim, arrestim. Ja, ja, mirë, të adinjë. Ja, të gjithë qau ka tha njerëzve, pa... Kryeministri Rama piju ujë në qezëm. U, sa zhurëm, adirë, pytja është e thjeshtë. Ju do pinit ujë në qezëm? Jo, ujë nuk pinë, që drejtë më për, nuk pinë. Po pse? Po nuk pinë nga qezëm, më nga i fiksu të shi kjo punë. Për para në qezëm jemi rritur, gjosh fëmi, shta gjithi kjo. Ju do e bënit? Pa tjetë. Pini dhe ujë nga qezëm, ha? E besojmë 100% se sot për sot e jesh me i mirë. Rama për ujë? Rama. Rama. Po që Rama është dhe ujë? Po sa Rama është ujë mirë, është ujë mirë. Asi jesë ka pinë në qezëm? Kryeministri e bëri? Dhe ta bëj. Ju do e bëni? Po e kam bërë unë atë burë. A e ke bërë? E kam bërë para ti. E kam bërë bashkë me grunë. Unë e kam pyrë të rjetër në jetës ujnë e qesës, se shumë besim të këto ujrat kjo dhe binë nuk... Ta mbalazhura nuk i keni shumë besim, ha? Sepse jam... Njerë jam sëmurur me këta dhe kam nëjur 3 muaj me dizanteri. Konsumoni ujnë nga qesma? Se edhe Rama piu. Ujnë me shurë. Jo mëse, se shashurë, jo. Rama pi ujnë në qesëm sa me otalë, me poplin. Po mi ujnë e ka kaluar në të daj? E bënë, e ka kaluar, po një rasë të qëj. A pas të gjithë gjithë? Po një rasë e ma vonë la i Shkopia të qësë. Që nuk e të farë hi ka një bujti. A marë përsh? Unë jam leja më rritë këmë të rasja. Jam 50 të dveshë. Në atë kohë ka qenë ujtë se lite. Edhe nga 90 e 7-a. Shfarë bënë? Ja ku e dajti. Filon të e futë neve leja rritë. Në tja unë në binë ujtë, bo vile që aty e nërdhë. Kali Gomori. Dhe në prua po të shkoni, ku bashkohen dy lumejt, pak me poshtë, shikon edhe lopë të ngordhura në ujë dhe është e bezdisme të them drejtë nësë nuk e përdor dot asë për ushqimje.
Ujin, e? Ujin, sepse kjo nuk është faji qeverisë, mos ja lëshim të gjitha shtetit. Jemi edhe të ndjeshëm, jemi edhe të ndershëm. Nuk është faji i qeverisë dhe i politikës, është faji jonë si njerëz. Pra është e keqse, ne jemi ata që kemi hedhur atë lopse. Nuk ka ardhur ai kryeminist apo kryetari bashkisë apo dikush tjetër që hedh lopse. S'ka lopaj. Lopën ku e gjeti e morej fshatare. Rama i bjetë këtë pirë ujnë e lopës, se Rama pi ujtë e qëzma? Ore, pas i kalon një far rrugë e ujtë, këtë ujtë kulohet. Qa do pi ujnë? Ujnë nga depozita? Se unë jam me depozit në palat. Atë, kam dhe qëzmë? Unë të kërcej dhe një brëtkosë. Po dhe jo, kur kërcej brëtkosë që t'i bësh. Se pas taj të s'kanë fuqi që t'i pastrojnë dojë t'i bëjnë. E kështu një? Kjo është një gotë për Edi Ramën. Është një gotë për Edi Ramën? Edi Ramën e pi me filtre atje, se ndjeki ka pas. Po ta kesh të përdiqme. Zeve në keshja, ndoshta, ha? Shatë ditë si e kum njën ujt e burimit, si e ka si i të zotë, e brapa u pi mutë. Shpi uj, bo. E pave mu që një hupa, bo, mutë ata. Shatë ditë si ta ke njën burimin e ujt, si ta ka si i të zotë, e ka pi mutë, uneti. Ty të rrit zotë, dhjesht mje, mos pi ma mutë. Ke pi një ujnë qesëm? Po, kam pirë. Kam pirë ujnë qesëm, rrasit të ralla, për gjithësisht. Natën apo ditën? Ditën. Ditën, ha? Po, edhe si duket ujë qezmës, se kryeministri e pi ujë në qezmës, prandaj? E kam parë në një video, bu viral ajo në TikTok e gjithandej, por që mashtrim viral, do thosha, në kështu vizion optik, sepse e bën një, këthe njerë, e rëkëllem njëherë ajë dhe nuk të thotë që e pi bërtit, asë njerë. Kjo është një ndër të shumë tanë. Në burim, ke pirë ndë njerë ujë? Po, në burim kam pirë. Si duket ujë burimit? Më i pastë, 100 herë më i pastë se sa ky i Tiranës. Aty e pin me grushta apo me gjethe? Me grushta. Se është një gjethe që vendosin aty. Jo, me grushta në këtë rast. Po që ka, më ka ndodhur që kam pasë edhe gotë. Edhe me sa grushta ngopesh ti? Po se gjethe. Me sa grushta ujë pra. A kupta, pi ujë me grushta, me sa grushta ujë ngopesh. Të thash, më ka ndodhur që të mbaj bidoni me vete. E mbaj bidoni me vete, respekt. Bidoni më apo i vogël? Të shumë momi i dhe, ha? Në momi për të shumë. A se kuptove akoma? Nuk e kuptove akoma që atë vajzën e ka futur momi? E futi momi, ma. Dikë se dhe dali një sot. Futë ata fëmit atë e lorde, ata e hudë, ata atë e lorde, ata e hajde. Heli mëndjat e ka jo Shqiponja, po do quet ajo Shqiponja e Edi Ramës? Erë Shqiponë. Si? Erë Shqiponë. Erë Shqiponë. Ose Shqiponë erë. Ja, e kam fjallë që Shqiponë, se do banohet me palate, me shpia, shu vila, të bukra. S'ke parë projektin? Se kam parë jo. Filojnë dy kache në kemët. E kam dy kache. Edhe kura dhe... Qa thua, më? Gja zhjetë kache me... Dhe dojtë në dy kokë? Në kështë në dy kokë. Në dy kokë, po. Për me një, jo. E kuptova. E dhe qëtë Shqiponja e Dirama, se? Në e Dirama, dhe do vi një moment që edhe këj, si dhe gjithë, si ne. Normal, diku dorojmë, sa dorojmë, sa në ka shkuetë u zoti, po Shqiponja mbetet. Ha, e di ikën Shqiponja mbetet, e bëm për të mbetur një histori. Ashtë 300 e qarë. Sepse edhe për Putinin këshu thonë. Qarë thonë? Putin nuk e bën luftën këtë, e bën që do të ngellet një histori. Do të futen një histori që ky ka dash të bëj bashkimin e Republikave Socialiste Sovjetike, që ka qenë atyre bërë SSA-ja, e kërtonë edhe, pra ne po e bënë edhe. Thonë që nuk është mirë fare. Një gishtë në mbanë atyre? Ka një gishtë atyre, disi e ka fshonë dhe buzën gjatë meshës pashkës. Buzën? Buzën e nga dhimbjet. Jo, jo, i bënd të shenja atyre. Shikoje. Vladimir Putin duke i lodhur dhe i paqëndrueshëm në imazhet që u tha se i përkisnin meshës së mesnatës për Pashkën Ortodokse, duke ndezur akoma më tej zërat për shëndetin jo të mirë të presidentit rus. Ai kafshonte buzën dhe dukej se qëndronte me vështirësi në këmbë, ndërkohë që merrte pjesë në meshën në Katedralen e Moskës Krishti Shpëtimtar, bashkë me kryebashkiakun e qytetit Sergei Sobyanin. Putin duke i nervoz dhe i shpërqëndruar ndërsa ndiqte shërbesën. A i duke i sikur kafshon të buzën, lëkunde i lehtë dhe kjo është komentuar me njëherë si provë se dështimet ruse në luftën në Ukrajinë nuk mund të kapërdihen lehtë prej ti. Në të rënde, ku shë analizon këto vënë? Se këtë e një shqiptarët të dim shumë gjëra. Që shumë në tip, beqë, unë qëpa? Po më për mua që shtërngojëm për shumë të vete mendja si ur do bëjnë një gjë? Jo, të më këtë do pjerë. Se më qatë mund të shtërngojësht ti? Se së të njohën t
Jo, Gjefrida, jam i sinqert tani. Ama. Edhe ama po do na thuash gjë për këtë tëndin. Këti i takon këtë tëndin gjithmonë. Gjë më e bukur. Prapë kishte aku. Mos ka ikur nga sikur s'është mirë as ky Bideni. Si s'është mirë? S'është mirë as. Jimi s'është mirë. Nuk e diegmin rritja çmim të natës, duke di çka karburanti përdor. Jimi është mirë, deri sa të takon këtë tëndin agoni është mirë. U bë herë dytë të takon këtë tëndin. Ta takoj. Ha? Po i ka kratë të djathtë. Shpejt, shpejt. Thank you. Thank you, thank you, thank you. God bless you all. Appreciate it. Thanks. Here we go. Huh? Who is it? You've said. Ishte një buzëqeshje lehtë të dashurmiq për ta filluar këtë javë, duke shpresuar se do kemi një javë të bukur, ne presim arrestimet në vazhdim. Sipas do kemi një shpërtim arrestimesh, kjo do jetë java me kurbën më të madhe të arrestime. Çu kemi? Të arrestime. Dhe duke uruar një mbrëmje tjetër, unë e Jeffrey ju themi, javë të mbar dhe natën e mirë.